Kombëtarja shqiptare e futbollit do të luajë një sfidë vërtet delikate ndaj Anglisë. Me zhvillimin e seancës së fundit stërvitore në fushën sportive të kampusit universitar të Brunelit, Edi Rea hoqi dhe dilemat e fundit për formacionin që do të rreshtohet ndaj tre luanëve. Pavarësisht se tekniku italian u shpreh se formacioni zbulohet pak para ndeshjes, sërish është mësuar rreshtimi lojtarëve në Wembley nëpërmjet sinjaleve të ndryshme. Përfaqësuesja pritet të aplikojë një modul loje 3-4-3, ku nga kuadrati i portës pritet me shumë gjasa të jetë Thomas Trakosha. Reparti defensiv do të duaj sërish mungesën e Berat Gjimshidit, teksa do të formohet nga treshja, Ardjan Ismaili, Frederik Veseli dhe Marash Kumbulla. Me sfusha do të marrë një soliditet dhe freski të padiskutueshme me rikthimin e Klaus Jasulës, që do të luaj për krah Kejdi Bares, Elsejt Hysaj dhe Loren Strashit. Me pas fantazisti i Empolit Nedim Bajrami, pritet të jetë në mbështetje të dyshe Sokol Cigalleshi dhe Myrto Uzuni. Ndërko Armando Broja për shkak të problemeve me Kaviljen, pritet të ketë minuta në dispozicion në pjesën e dytë të takimit, ku shpresohet që të ketë impaktin e duhur. Sfida Anglisht-Shqipëri do të fillojë nga ora 20:45 dhe do transmetohet drejt për së drejti në platformën digital.